Nuk mendoj që mendoj që Blinkeni vjen sepse intereson siguria e Ballkanit Perëndimor dhe do të ketë një mesazh të personalizuar për Ramën. Takimi me Ramën është më i rëndësishëm, këto të tjerat janë po themi garnitura protokollare. Nuk e di nëse takimi me Dumanin thoni ju? Nuk e di nuk është tek për tek mesazh. Nëse do ta ndaj veç mas Dumanin, ditë shka do të thotë në private, kështu në vesh. Po, në zyrtarisht nuk duke që tjetë takim kokë në po. Po, them if, në qofse. Në qofse, atëre ka ditë shka. Mos arëm që Blinkeni është duke e mbytur atë, të kuja zgjedhjet. Në të martën e partë të nëntorë. 4 ose 5 nëntorë. Pas ka dhe këtë po dhe një vit atëre, po dhe më pak si një vit. Pra, është një, konsiderohet një staf i cili apo çfarë po shkon drejt shpërbërjes, ku themi sepse do fillojnë zgjedhjet gjërat. Ti mendon se fiton Trump? Jo, po dhe po të rifitoj prap Biden nuk e di, ai konfirmon, jo, bëhet kabineti i ri apo. Unë mendoj që sipas sondazhit amerikan ne tregon që Trump është përpara. Nuk është nuk po hy tifoz ligut, nuk bëj kështu gabime që them janë tifoz me këto se matë. Projeksionet tregon që Trump është përpara. Pra, në qoftë se ka një bised të veçantuar me Dumanin, diçka luan për të bërë atë, për të bërë, se të shpër të kapur intrigën e fabulës, se pashu lineare, se protokollë shumë jemi. Pa diskutim që do ketë mesajet të rëndësishme direkte me Ramën, nuk e, duke qënë sa ishë personajë që ka komunikuar direkt në gradat e gjëtë, nuk e ka pra darë fare doktorin dhe kush është me doktor. Ja, dhe simbolikisht i shkon shumë afër me një grup të rinj dhe të rejash tek i shkën të goshtë dhimshme në fakt është dhimshme për opozitarizmin në Shqipëri. Do dhe ne këshu që ne pa dashjen ton për shëndromin e Republikë Panane është në kuptimin që kemi një gubern pro-amerikanë që ne mbrovë zoti pro-amerikanizmin dhe nuk kemi kur kundra anti-amerikanizmin që ka folea të këtu që pa e shofen, jemi pro-amerikan, dhe ashtu duhet të jemi, sepse interesat tona dhe të Kosovës dhe të Shqiptarëve në Maketoninë e Veriut dhe të Shqiptarëve në Madzi edhe më gjërë, janë interesat cilat po lëvizë nga aksi pro-amerikan nuk i shëben më interesat e komptare, por nga nga tjeder me dzerimin ose me minimalizimin e opozitarizmit dhe me segmente opozitare që janë bërë anti-amerikane tani në spiqen e tyre të drejtë për drejtë apo tërthort, është situata shumë në favor të Trumpit, po është jo shumë në favor të ekuilibrit.